Mirë dita mi temi dhe të ubit, unë ju falenderoj shumë që ndihni videot e mija. Sot unë prezentoj një bluz tjetër të punuar me DV, me fje mesatare dhe me grep numër 4, sepse që bluza mos të dali si e ngjeshur, se po ta punuar me grep 2 ose 3, bluza do dilte e ngjeshur dhe nuk do dilte kështu e lirshme. Se praktikisht do bluza do të jenë çik të lirshme, jo të ngurta. Kjo bluza është filluar këtu lart dhe kemi ardhur poshtë. Kemi bërë ndarjen e mangës këtu në të dy krahat, para dhe mbrapa, dhe kemi vazhduar deri këtu. Pastaj kemi bërë pjesën e poshtme deri këtu dhe ky shiriti me lule është bërë më vete dhe pastaj është ngjitur këtu. Pastaj kemi bërë edhe këtë kordonin tjetër për të futur lulja në mes. Dhe pastaj kemi vazhduar me duke i bërë këto mbushjet e vogla kështu. Se do të jam mbledhur pak, se nuk e kam larë akoma. Edhe kjo pjesa prapë këtu e këtyre luleve, prapë kjo është bërë më vete. Kjo bluz vishte tani në vjesht. Sepse është me DV nuk mund ta veshë dot në behar. Faleminderit shumë dhe miru dëgjofshim në video të tjera.